por nuk kemi marr asnjëherë as me fëmijët dhe as me familjarët e askujt. As te Gramës, as te Rion Veliajt, as te Lulzim Bashës, as te Sali Berishës, as te Fatos Namës, dhe të askujt tjetër, së me ndojmë që politika ka disa regula. Po kur i prishto regula pastaj, mos të thonë më që hajde gjemi zgjidhje se sepse familja është vija e kuqe. Ndoshta njerëzit në politikë nuk e vlerësojnë familjen, sepse ju duket si diçka demode sot familja, se sot familja është një gjë që është në shkatrim më sipër. Unë e vlerësoj familjen dhe për familjen jam e gatshme të bëj çdo gjë. Deri sot kam menduar politikisht, kam menduar edhe emocionalisht për shkak të shoqërisë, të miqësisë, edhe të burrnis, edhe të parimeve. Po kur kalon këtë moshën 50 vjeç, ti fillon të bëj një bilanc të jetës tënde dhe thua që ore këto parime që kam zbatuar unë me këta njerëzit, çfarë vlere kanë pasur? Se përkundrazi, këtu vi njerëz tranzitor, ka jashtë, e kam thënë dhe më përpara, vi me Piaggio, e kthehet me Range Rover. Vin me fustane Zara dhe pastaj hikin me Fendi edhe me vila në përbregdet edhe të bëjnë dhe moral. Kështu që ju besoj dini që gara më e madhe në të gjitha institucionet ndërkombëtare është kush të vijë ambasador Shqipëri. Së normal. Ne jemi gati t'i heqim të gjitha. Si thonë, më heq mua njërin sy që t'i heqësh atij tjetrit të dyja. Kështu që e kjo është edhe normal. Që janë përfitimet, janë kontratat, janë shumë e shumë gjërat tjera që